Solidarizim është peshherë manifestohet edhe në zvoglim të përfaqësimit në kuptimin numerik. Personalisht jam i thar më tepër i përfaqësimit cilësor se sa i përfaqësimit sasior. Mendoj që momentet të cilat po i kalojmë ne nuk është se bisedohet në Maqedoninë e Veriut për zgjedhje të parakoshme, përpos një kërkesë do ta kisha quajtur më tepër retorike të vëmëro dëpëmënesë, si zhargon normal opozitar, si detyrë by default e opozitës për të kërkuar zgjedhje të parakoshme, po unë personalisht kam dilema në seriozitetin e kësaj kërkese të tyre. Ne si blok politik shqiptar mendojmë që prioritet mbi prioritetet në këtë fazë të këtij procesi historik është që të ndodhin ndryshimet kushtetuese dhe të hapet mundësia Maqedonisë së Veriut që të fillojë bisedimet për hapjen e klasterve me Komisionin Evropian, për arsye se detyrat e mbrendshme të cilat i ka Maqedonia e Veriut si shtet janë të shumta, duke filluar nga shumë devijime që ndodhin edhe në sistemin gjyqësor, edhe në tregun e punës, edhe në, domethënë, cilësinë e funksionimit institucional në Maqedoni, krimi organizuar, korrupsioni. Ne këtu si qytetar të këtij vendi e dim se thuaj se pa përjashtim të gjitha projektet progresiste që kanë ndodhur në vendin tonë, pa qëtër se është dashë që të kenë një sponsor të fuqishëm nga miqë të ndërkombëtar, veçanërisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Ndihma e tyre deri tanishme ka qenë e paqetërsueshme për të arritur Maqedonia e Veriut këtu ku arrit. Mendoj që tash e tutje veçanërisht duke i parë zhvillimet rajonale, kompleksitetin e tyre, duke i parë zhvillimet që po ndodhin me agresionin rus në Ukrainë dhe interferimet e tyre që janë edhe në rajonin tonë, vlerësoj se pesha dhe rëndësia e hapjes së bisedimeve me Bashkimin Evropian por rritet dita ditës. Konform këtij konstatimi, ne vlerësojmë si Aleancë për Shqiptarët se do duhet me çdo kusht të jepet përparësi ndryshimeve kushtetuese dhe zgjedhjet e parakoshme në këto momente mos qenë në tavolinë. Fillimi i procesit të hapjes së kushtetutës vlerësoj se është ngushtë i lidhur me procesin e screeningut dhe para kështu paralajmërimet janë që dikon ka fillimi i muajit shtator do të fillon procesi hapjes së kushtetutës, proces i cili në vetvete në përputhshmëri me procedurat kushtetuese merr dikon 3 ose 4 muaj në varësi prej dinamikës parlamentare dhe pasi të hapet kushtetuta, pasi të ndodhin ndryshimet e nevojshme kushtetuese, atëherë mund të diskutojmë edhe për zgjedhje eventuale të parakoshme. Mendoj se duke e pas parasysh peshën dhe rëndësinë e këtij procesi, peshën dhe rëndësinë e Bashkimit Evropian, institucioneve të Brukselit në vendin tonë dhe Shteteve të Bashkuara, është jo seriozitet shumë i madh dhe papjekuri shumë e madhe që ky proces të trajtohet me kategorinë e politikës ditore. Gjithmonë ato që trajtojnë këto procese me kategoritë e politikës ditore kërkojnë një mes oportun që ta shfrytëzojnë në amullin dhe të gjenë vetës një pozitë më të favorshme ose të disfavorshme në skenën politike, duke humbur kontaktin me realitetin, faktikisht duke qenë vigjilent për atë kontakt dhe duke qenë një potencial shumë i vogël sa i takon elektoratit. Andaj mendoj që të gjithë ne do të duhet jemi në nivel të obligimeve tona historike që i kemi dhe mos ta lëshojmë shansën historike që qytetarët e vendit e presin gati 30 vite. E vërtetë që këto afate që unë përmenda më herët janë kërkuar nga VMRO dhe VMNE-ja Miskovsi konkretisht. Po, ju zotë Ademi, qëfar me ndoni lidhur me këtë qëfar sa po prekëm? Faktorin shqiptar në një situat të tilë, edhe nëse do të ketë zgjedhje të parakoshme, si pareqitet situata, nëse do të ketë, e them gjithmonë,